Kalojmë të një moment tjetër të dashur shikues, flasim pak për kontributet e pensionistëve në shtetin tonë dhe shoqërinë përgjithësi. Shkojmë atje te qendra e shoqatës Zonjat Pensioniste, apo jo? Komentuam edhe në hyrje të programit, na pëlqeu shumë titulli që ja kanë vënë shoqatës Zonjat Pensioniste, sepse zonja janë, gjitha gratë janë vërtet zonja në vetvete, për shkak se vërtet kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, ndonjëherë vërtet nuk jemi të vetëdijshëm për kontributin që e japin gratë për shoqërinë, për familje, për shoqërinë e përgjithësi. Edhe tashmë ka ardhur koha që ato me u grumbullu në shoqata të ndryshme, pra edhe në Ferizaj ku jemi aktualisht, edhe në Prishtinë, edhe gjitha qendrat ka shoqata ku mblidhen gratë pensioniste, edhe takon, edhe i çojnë dertët e veta, edhe i kanë mohabetet e veta, por edhe organizohen dojet për një ekskursion, në shëtitje diku, ose thjesht ato gjëra që atyre i duken se janë të nevojshme të kohë sa me e kalu kohën, apo jo. E kemi të utën atje, të shoqata, të uta mujaj, kolegën tonë gazetare, që na tregon më shumë për organizimin që kanë, edhe për punët që i bëjnë, gratë zonjat pensioniste. Përshëndetje të utë. Përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve, si që përmendem, jemi këtu të shoqata e pensionistëve qendër kjo më e reja në Ferizaj, e cila ka hapur dyert për të gjitha gratë pensioniste e që kanë dëshirë të bashkohen këtij grupi. Do të jemi me themelueset e kësaj shoqate është Maria Kurti dhe Nazmie Bekteshi, të cilat kanë qenë iniciatore të kësaj qendre. Atëherë, mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, mirë se ne keni ardhur. Po fillojmë prej emërtimit, zonjat pensioniste. Kjo si ka ardhur? Ide rastisht ka ardhur. S'kem mendu shumë, duke nga këndeja ndej, edhe për kënd pe rregullojmë këtë për zonjat pensioniste. Edhe ashtu erdhë deri ke emri. Ishim dakord të dyjat që të thirret zonjat pensioniste. Sa ku ju ka marrë, do thot për hapjen e kësaj qendre? Ka qenë një qendër mjaft e rëndësishme, tashmë është bërë edhe realitet dhe është në funksion. Qyteti si Ferizaj është një ndër qytetet me banor mjaft të madh. Edhe ne tash në këtë moshë, në penzion, me të vërtet kemi pas një entuziazëm me kriju një kant, një pik, një zyre ku do të takohen zonjat në këtë moshë, do të shkëmbejnë përvojat e tyre, do të ketë biseda, po entuziazmi për këtë iniciativë ka qenë në dy anshëm, e jona, po edhe e për krahasve, mbështetësve, sidomos si piknisje, të lëvizëm pak, si piknisje mbështetja prej kryetarit të komunës, Zotëria Gimaliut, mbështetja prej, kemi pas donacione të ndryshme prej personeleve të ndryshme, do të kemi ligjerata vullnetar prej mjekve të ndryshëm, kardiolog, ortoped, do të kemi prej psikologve, do të na vinë, do të na vizitojnë, po shpresojmë që do të bëjmë kurse. Mbushim e përmbledhim të gjitha segmentet jetësore të pensionistëve. Po, kurse të ndryshme, siç do të jenë një art me pika, kurse zonjat thurin veç çanta, bluza të ndryshme, do të mësojnë njëra tjetrën, që është shumë me rëndësi, vizita monumenteve të ndryshme, Mësusja Marie propozon me bë korin, propozojmë po për pensioniste, po mendojmë shumë kishim pas dëshirë të na përkran ndonjë regjisor që ka kohë për kushtim edhe vullnet mirë, të bëjmë një pjesë teatrale, na vetë të aktrojmë, na zonjat, edhe me përcjell një mesazh të krejt gjeneratat, na si gjyshe, si nana, të nipat, të mesat, të gjitha gjeneratat, me qenë një temë që do të ndikon pozitivisht, do të reflekton të gjithë shiqus, të moshat e ndryshme, me të vërtet jemi të gatshme, do me thonë edhe me aktru, edhe me këndu, edhe me pikturu, edhe gjitha aktivitetet. Këtu kemi shumë zonja, përveç të arsimit, kemi edhe anvise, kemi mjeke, kemi po tash kjo mosh e band veten, jo pensioniste, pasive, po aktiviste dhe kreative me qenë.
Sa është numri i antarëve të kësaj shoqate, të cilat janë aktive? Duket kemi arrit deri te 120 gra, të cilat janë të antarësume. Dyrt janë të hapura zemra për krejt, për Ferizajn, për rrethinën e Ferizajt. Këtu janë deklaru edhe do në mosh pak ma të re, që janë të mirëseardhuna. Kështu që dyrt janë hapun. Po, janë afër pensionit edhe po ju pëlqen ambienti, projekti jonë, ideja që i kemi edhe shpresojmë t'i realizojmë, normal, me vullnet mirë, me përkrahje. Kështu, ne gëzohemi kur shofim kënaqësitë e zonjat pensioniste, e shprehin atë disponim, besoni që dikush ndoshta edhe se ka pas rastin atë shumë medal. Mirë po, këtu është kriju një ambient si shtëpi e dytë, një kënd relaksus, ku me të vërtet gratë duke pirë çaj, kafe, biseda, tema të ndryshme, gafe, llafe, hajgare, kjo është kënaqësi. Edhe ne po gëzohemi shumë që ja kemi arrit këtë qëllim. Shpresoj edhe vende tjera të krijojnë, bëjmë përpjekje për një kënd të këtill, me të vërtet ka nevojë për këtë moshën tonë. Po jo mu dorëzua, përkundrazi tash duhemi me qenë shumë aktive. Atëherë, mësuesja Maria, mund na tregosh pak a shumë për oraret apo kohën kur mund të takoheni këtu të gjitha zonjat dhe si fillon një ditë e zakonshme? Për orar, ja kemi fillu edhe kemi të vendosur aty nga ora 10 deri në orën 18. Kanë me pas të drejt pra të gjitha gratë që i takojnë komunës së Ferizajt, pa marrë parasysh të qendrës së Ferizajt apo të pjesëve rurale. Normalisht pra është një kënd relaksus që kanë me kalu një kohë shumë të mirë gratë. Unë shpresoj pra se qëllimi i ynë ka qenë dhe asisoj që me ja u lehtësu grave jetën për këto vjetë që ju kanë betë. Sidomos kemi mendu në ato gra të cilat për shembull marrin jo penzion, se pasojnë gabimisht penzion, po ndihmën sociale nga 100 euro, edhe tash ka mund të bëjnë ato me 100 euro, të paguajnë mjekun, kontrolimin, të paguajnë banat, të paguajnë rrymën, të paguajnë ujin, mbeturinat, çka ju mbetet me ato 100 euro, edhe aty kemi pas reagime publike, se kemi qenë me popullin, në popullin dhe për popullin. Qëllimi ynë është ai, një socializim të shëndosh për të gjitha gratë dhe të luftojmë për gjitha segmentet pra të secilës pensionere që has pra në ndonjë pengesë ose ndonjë gëzim të madh që kemi u gëzu dhe neve të gjithat duke marrë pjesë pra në gëzimin e tyre. E përmendet që keni pasur përkrahje. Mirë po nuk ka munguar as përkrahja nga ishë nxënësit e juaj, me që jeni edhe punëtore të arsimit dhe keni kontribuar për shumë vite në atë drejtim. Si jeni ndjerë kur keni shkuar dhe keni takuar nxënësit e juaj? Ndëgjo, vetë ideja pra që në ka lind pra me formu këtë kënd relaksus, ka qenë e mirë se ardhur e mirë pritur prej të gjithë qytetarëve. Kemi hasë në një gëzim pra ashtu të heshtur të gjithë edhe një farbefasie edhe me kënaqësi që na kanë ofru për me na ndihmu. Me vullnet të mirë pra se cili është deklaru sa mundet me na ndihmu për neve ka qenë ndihme e madhe. Se kur të kërkosh ndihmë atëre nuk do të qesim në peshoj, aty me peshu kush sa po jep, është ajo thonja vjetër mos ta dihet djasta çka i jep të majtës. Ashtu kem vepru dhe neve mirë kuptim shumë të plotë, unë falenderojm të gjithë nxënësve të cilët na kanë dalë në ndihmë pra me formu këtë kënd shumë kështu relaksus që ju pëlqen të gjithë grave, por edhe të gjithëve të cilët kanë ardhur me vizitu. Po ashtu e përmendet po ashtu edhe nga kryetari i komunës përkrahjen dhe nëse ju si antarët e kësaj shoqate keni shprehni dëshirë të vizitoni ndonjë qytet të Kosovës, atëherë ju ofrohet edhe një mundësi nga komuna duke u ofruar transportin. Po. Sa është e rëndësishme kjo? Shumë është e rëndësishme për arsye se kur kem shku për të parën herë te kryetari, është befasu me idenë.
me thënë të drejten, edhe ai na ka dhënë pra ngjyrën e gjelbërt, që neve të fillojmë me një farë entuziazmi se kem fillu nga zero. Unë dhe Nazmia kem fillu nga zero. Këtë që po e shifni tashtik, 1 vjet në ka zgjatë, derisa kemi ardhur në përfundim. Po. Të kësaj dhe e ba mandej hapjen solemne me 28-in. Shumë faleminderit edhe kryetarit komunës de facto, që në ka dalë në ndihmë. Ka qenë një ndihmë e mirë se ardhur, jo ku me di çfarë ndihme, e konsiderueshme që neve shumë zgavra që them unë kemi mujt me imbulu me ato të hollat që na i kanë dedikuar ata, po që them unë gur bëhet mur, bëhet kalaja, ashtu ke mbri. Një gur një nxans, tjetri një nxans, mandej komuna, mandej të tjerët qytetarët vullnet mirë, edhe jam e mbrinëm pra deri këtu në finale. Normalisht se ka pasur edhe sfidat e veta, mirë po sa keni qenë optimiste në fillim që ky projekt, ky plan do të realizohet, ashtu edhe siç është tash? Ndërgjë, unë përveç punës arsimore, edukative që kam pas në jetë, unë jam marrë me shumë aktivitete tjetër. Kështu që ka ardhur kjo një kohë zbrast tek unë që s'disha që të baj me vetvete, apo kupton? Edhe mandej ka lind ideja, sidomos të mendu për që ato gratë shkreta, nga 100 euro që marrin atë ndihmën, thash po pse s'filloj une me një organizat për pensioniste. Me Nazmien kem punu me një shkollë. Mande e kom pas në shoqatën Afrodita, rjetin ajo, që shumë vite kom qenë si organizatore, edhe kom njoft shumë gra, po me thjesht karakteret e me imi dhe i Nazmis ndërlidhen me zvedje, dhe kështu që kem fillu, po them, me një kohë edhe pa ta dash, thash që mu desht mu, kjo me këto vjetë që i kam edhe me këto smundje, po dal nga dal, atyre fillum ashtu me një dëshirë të madhe, edhe kur kom pa gratë, kur kanë hy këtu për të pare nërë, në ftyrat e tyre një fargëzimi, atër thash, o, Zot mu plotësu dëshira edhe u kryhë edhe kjo. Atëherë po vazhdojmë me zonjën Nazmie edhe pak, na njofton pak për artin me pika, të cilin art do t'u mëson edhe grave këtu. Këtë art e kam fillu vetëm me provu veten, sa mundëm në këtë mosh une të bëj diçka të bukur. Edhe gjithmonë kam pas interes edhe jam josh nga gjërat e bukura artistike. Edhe për fat e kam kry këtë kurs që s'kam besu që do të mundem me bë si vepra, po ja që ja kam arrit, edhe me shumë dëshirë edhe vullnet do të i angazhojmë edhe gratë, zonjat, të cilat shprehin qysh tani dëshirë për këtë art. Edhe ato punime thjesht t'i kenë si kujtim, apo të bëjmë edhe një ekspozit, dikud me punimet e zonjave pensioniste. Atëherë po kalojmë edhe te një zonjë tjetër, është Gjejlane Vata, po ashtu pjesë e kësaj qendre. Si e keni pritur ju? Do të të jeni pjesë e kësaj qendre? Po, zonjave pensioni, shumë është të rëndësishme për neve, folë mësuesës Marie dhe Nazmie, të cilat kanë qenë iniciatore për këtë ide. Kjo shumë është ide e qëllume, se deri tash Ferizaj s'kana pa zonja pensionere ku mu taku, tash e kemi venin e caktum, vim këto, shikmi me shoqe, çka i propozojnë këto ide të i marrëm, dhe shumë ide e qëllume është kjo për Ferizaj, se deri tash nuk ka pas. Sa e ndihmojnë, apo sa janë të rëndësishme aktivitetet të cilat bëhen? Shumë janë të rëndësishme aktivitetet, tash kena mja fillu me gjitha me ren, po tash se kena fillu pak s'ka një muj që o qel, edhe tash gjitha me ren kena me realizu këto dëshira. A i një njoftë njona me tjetërën për e këtyre? Po, gjitha jemi Ferizaj liket, gjitha njifemi. Mësusja Marie ka qenë mësuse gjojese jemja, mësusja Nazmia, ashtu gjitha jemi të këtu i të Ferizaj, gjitha njifemi. Shumë mirë. Cili është angazhimi, apo ajo puna ndështa, se ka dhe për tyre për zonjave të cilat punojnë punëtore? Ka. Mësusja Nazmie artin me pika, po ashtu ndështa edhe jo keni ndonjë
punë që realizoni dhe u amësoni edhe Do zonja? të mësojmë edhe na se zonja Rifete kjo mirët me këto punimin, zonja më rushe mirët edhe ajo, e tash do të na mësojnë edhe neve, kur të vim këto për orës 10 kemi teri në orat 18 kur të kishko vjen, sa të kishko rren, shumë ide qëllume, shumë. Edhe ndërsa të ardhën një pyet dikush, a kishit pas që mos me konë kjo qendër, kishit thonë jo? Jo, ja, zotë Në mëse një vend ba. takim për Shumë, sidomos për gjeneratën tonë. E kemi një vend takim, po vim këto, po rrim gjysore një orë, sa po kemi koka, një kafe me shoqe, një bisedë, që kjo është për neve mohabet, që kjo. Shumë ide qëllume për këto dyja. Atëherë, nëse nuk keni edhe gjithçka, jemi krejt fundit, zonja Nazmie, krejt për në fund. Po, Keni ndonjë mesazh? po, kam mesazh për zonjat në moshën tonë, mos të dërzohen, po të jenë aktive, të jenë kreative, edhe le të kemë besim në vetvete, janë të mirë se ardhura, shpresojmë që krejt ideja që ka kemi dëshira që kemi në projekt, do të mundohemi mi realizu. Normal me mbështetjen, me përkrajen edhe të tjereve. Faleminderit edhe juve për vizitën. Faleminderit edhe suksese në plane dhe projekte të tjera të cilat keni, po ashtu shëndetin mbi të gjitha e paqet. Faleminderit. Ajo më e rëndësishme. Atëre ishim pra të shoqata zonjat pensioniste, me shras biseduam edhe me themelueset e kësaj shoqate, po ashtu aktivitetet të cilat mbahen dhe e kanë në plan për aktivitetet të tjera të cilat presin që t'i realizojnë gjatë ditëve në vazhdim. Falenderojmë shumë për të paraqitje dhe këtë intervistë që sollet në Mirëmëngjesi Kosovë. Edhe urojnë që ato zonja ta kenë shëndetin në radhë të parë edhe të